Shoqata e hidrokarbureve dhe antarët e Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese vijojnë diskutimet për projekt ligjin për futjen në përdorim të biokarburantit, që është më pak i dëmshëm për jetën e qytetarëve. Nëpërmjet këtij projekt ligji për herë të parë hapet rruga prodhimit dhe përdorimit të biokarburanteve që prodhohen nga toka dhe bimët, por në komision po has në kritika, pasi grupet e interesit janë kundër implementimit të tij këtë vit. Sipas kreut të Shoqatës së Hidrokarbureve Luigi Aliaj, ky ligj duhet të zbatohet duke filluar nga viti 2025. Do të fillojë të aplikohet, pra kërkohet nga viti 2025. Për arsye se kjo ka bën ngritje institucione të veçanta që njihin certifikime, ndarje tokave dhe zonave ku na lejohet prodhohet biokarburant, është një praktikë e tan që do shumë kohë të adaptohet i institucione dhe me parë vetëm do krijojë probleme, por nuk zbatohet dot. Po ashtu Aliaj ka propozuar një trajtim të veçantë fiskal pasi çmimi i biokarburantit është 3 deri në 4 herë më i shtrenjtë se çmimi që ka nafta. Duhet të jetë si objektiv një trajtim veçantë fiskal. Biokarburanti ka një çmim 3 deri 4 herë më shtrenjtë se nafta normale. Sot mjes biokarburantet u tregoshin 1350 euro tonelata, kurse nafta është 480 dollar. Pra, shumë matematikisht i bie që nëse do jetë deri në 10% niveli i biokarburantit, çmimi në total do rritet rreth 20% apo jo? Sepse ky 10% që është 2-3 herë apo 3-4 herë më i shtrenjtë. Ndërkohë nga ana tjetër, deputeti i Partisë Socialiste Andrea Marto tha se konsumatori do të orientohet përsëri tek karburanti me çmimin më të ulët. Rruga që propozohet që disa kompani të tregtojnë më shumë dhe të tjera jo, nuk realizohet sepse ka efekt ekonomik. Dhe konsumatorit do drejtohet gjithmonë tek karburanti që ka vlerë më të ulët, çmim më të ulët. Ndër të tjera, kritika ka pasur edhe për sistemin që do të përdor Ministria e Infrastrukturës për certifikimin e kompanive që do të prodhojnë biokarburant, atë nacional apo atë ndërkombëtar. Brenda këtij viti 10% e sasisë së karburantit që përdoret për transport, sipas projekt ligjit duhet të jetë biokarburant, ndërkohë që prodhimi aktualisht është zero. Kjo vjen si një mas për mbrojtjen e mjedisit dhe uljen e ndotjes së ajrit, mbrojtjen e shëndetit të konsumatorit si dhe një stimul për zhvillimin më të mirë të bujqësisë dhe pyjeve.